Dolë si kur këta qërvisha gjitë tonë politikë. Por, po themë, jo vetëm njërë hipotetike, po kjo ka ndodhë në histori, fuqite më dhojë ka ndodhë Berlinin. Po. A e dinë këta njerëz që Berlinin, kry qyteti superfuqisë evropiane, ka qenë ndodhëmë. Prej ku i ka qenë një ndonë? Për vite vite të të tona. Po, lutem, lutem. Po, e, ndërku, veç këti zhvillimi, kemi dhe letrën e Blinken, por, para se të kalujmë të kajo, cila është cili është veprimi që duhet të ndjek qeveria ka rshi kësoj situate, pasi nesër është se onë se jashtë ka një betonim kunder dhe të djelen do të shojmë se qka do të ndodhë. Nëse uh, shtetë ju në është kunder, mbahet referendumi, atëherë do duhet të ndërju dhe policia, pasi do jetë kunder leqme dhe kunder asaj qka ne si shtetë po vendosim. Shiko, uh, uh, Unë edhe njerë po them, në politiken e jashtë të me, po të shonë kryministri vendit, në momentin që ka ardhë letra e sekretarit shtetit, punën e parë, takimin e parë në mëngjes, do e baja me ambasadorin Amerikan. Dhe vetëm do të adegjoja, vetëm do i thosha, zote ambasadori, cili ashtë qëndrimi i qeveris tua i rreth referendumit. A na tregoni receptin si do të veprujmë. Pre aty do të shkoja në takim me ambasadorin e Britanisë të madhe, me ambasadorin Gjerman, Italian dhe me ambasadorin e Britanisë të madhe. Dhe nuk kemi na nevoj me u lodh, me lodhë që e trunit në mnyren se si mju përgjigjë provokimeve serbe që i gatun Aleksandr Vucicin. Pa u rrët kjo situatë më shumë nga mos menajimi i saj në formën e duhur. Absolut po, sëpse, shiko... Se tani kurte, jemi dy dit, një ditë thua i se para, dhe të zhvillohet të djelen dhe kemi e, një halakon politike me që vitë kështë. Kur te, kur te, polun me kartën e konfrontimit në politike në jashtme, me kartën e mashtrimit në politike në branshme, duke po se gjerat të cilat i ka premtu mrena nuk kanë leviz, ndodhe me përpara një krize tjash zakonshme edhe ekonomike edhe energetike, po shqiet se ekonomia vendit tash në kolaps total, të vetë me në lavdrem kjo qeveri ka për mes atë kës, e cila po arrin me mbledh tatimet prej bizneseve të cilat janë në bankrote me siper. Dhe thonë, në këtë ko, në vend që atë këja, më dhonë lehtësira marramenëse bizneseve. Vetëm këta mujtë e fundit, 6.500 biznese në Kosovë jënë shu. Dhe delë qeveria kurti, thotë se i kemi hopë 10.000 vendet punës. A gjyshpojtë logarisin ta, 10.000 vendet punës i kanë hopë ata të cilët kanë qenë me kontrata kontratan bivejpra. I kanë formalizu. I kanë formalizu një piesë, një piesë i kanë largu, i kanë qti njerëzit e vetë. Po dhe kjo nuk kanë shifre sakt. Shqo që në vend që më morë me problemet e brendshme, kë po vazhdojnë me u konfrontu që shë ashtë konfrontu. Do mbohën të djerë në referendumi apo jo? Unë mendoj, ndoj, aqësa so unë e një sërbin, do me thonë që të dilen në rase nuk e em... mbohën,